Sali Berisha është në hapat tuajse finale për të nisur procesin e marrjes së azilit politik në Francë. Gjyqi i superpërmendur nga ish-presidenti dhe ish-kryeministri nuk bën fjalë për një çështje të tij me sekretarin amerikan të shtetit, por për të përfituar pikërisht nga persekutimi politik që Berisha ka marrë nga SBA-t. Dhe Franca në fakt ka disa precedent me drejtues që kanë shumë para dhe kanë marrë azil në këtë vend. Siç bëri të ditur në mënyrë krejt të qartë gazetari Gens Burimi që jeton në Francë dhe ka kontaktuar me avokatin e Berishës, Jean-Yves Leborgne, ai tashmë ka nisur procedurat e një procesi si paraprak, i cili do duhet të shprehë për një vendim dukshëm agresiv të qeverisë amerikane ndaj Sali Berishës dhe mundësinë që ky i fundit, pikërisht nga ky vendim, të jetë në rrezik arresti. Nuk dihet a do të ndërhyjë SBA që qeveria franceze të mos garantojë një azil për Sali Berishën, pasi nëse qeveria nuk e garanton, as gjykata nuk mund ta shpallë si të mbrojtur në Republikën Franceze. Nga ana tjetër, mësohet se në Tiranë kanë mbërritur dosja e plotë amerikane për Sali Berishën, e cila tashmë është dorëzuar në SPAK. Kjo dosje do të jetë baza e një procesi që pritet të fillojë së shpejti me akuzën e korrupsionit të nivelit të lartë. Nëse qeveria franceze nuk e garanton azilin e Sali Berishës, ka shumë gjasa që të merret një vendim i përkohshëm, siç ka ndodhur me disa zyrtarë të lartë që e kanë kërkuar këtë. Megjithatë, nëse qeveria shqiptare do t'i kërkojë Interpolit që në një hetim të mundshëm të shpallë kërkim ndërkombëtar për Berishën, asnjë gjykat nuk mund të bëjë asgjë. Ndaj siç mësohet, avokati ka rekomanduar Sali Berishës që ky fundit të nisë procedurat e azilit menjëherë pa pritur zyrtarizimin e akuzave të SPAK ndaj tij. Siç bëhet e ditur, pjesëtarë të familjes së Berishës tashmë janë larguar nga vendi, e këtu kanë mbetur vetëm Berisha dhe bashkëshortja. Por çfarë do të ndodhë me mandatin e deputetit të Sali Berishës? Kjo është një dilemë pasi ka gjasa që ish-kryeministri të mos bëjë betimin në shtator si deputet, nëse gjykata në Francë do ta ketë marrë vendimin për azilin politik. Berisha nuk do të përballet me një akuzë zyrtare në Shqipëri. Kjo tashmë është e konfirmuar. Madje kanë mbërritur edhe një prokur drejt avokatit francez për këtë gjë. Ndërkohë është menduar edhe për një itinerar të mundshëm largimi të ish-presidentit e ish-kryeministrit, i cili ka gjasa të jetë në të njëjtën rrugë si Nikola Gruevski, pra nga Mali i Zi, në Republika Srpska apo Serbia më pas në Hungari, ku dhe do të merret avioni për në Paris, ku do ta pres avokati i tij së bashku me zyrtarët e azilit. Po nëse Emmanuel Macron nuk do t'ia japë Berishës azilin politik, çfarë do të ndodhë? Mund ta kërkojë gjetkë, gjasat janë që ta marrë në Republikën e Kipros, ku ka 72 orë që zyra avokatore Sali Berishës ka zhvilluar negociata intensive. Siç mësohet, nëse ikën në Kipro, largimi i Berishës do të ndodhë nga Greqia, e për këtë mund të shfrytëzohet një ftesë që ish-kryeministri i ka ardhur këtë ditë për një diskutim në një forum në Athinë. Prej disa vitesh Sali Berisha ka refuzuar të gjitha ftesat pikërisht nga frika e arrestimit. Të vetmet raste kanë qenë dy pjesëmarrje në forumin e mikut të tij të ngushtë të Krons Mantanas në Zvicër, ku është marrë konfirmimi paraprakisht dhe një vizitë në Bundestag në vitin 2019, realizuar nga këshilltari i Lulzimbashës Heinze. Në këtë moment po zhvillohet një lobim për ta siguruar azilin përpara akuzës, duke u mbështetur vetëm tek vendimi i Departamentit të Shtetit. Ne ka mundësi që shumë shpejt të kemi qëndrime se gjoja gjithçka ka ndodhur pasi Berisha ka dashur ndalimin e instalimit të një narkoshteti dhe islamizimin e tij, ku do të shfrytëzohet ky rast edhe me eventin e zgjedhjeve presidenciale në Francë, ku Berishën mund ta marrin në mbrojtje përfaqësues të Marie Le Pen e ta vizatojnë si kundërshtar të Erdoganit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.